Në rastin kur ti kërkon, ka të drejtë në një farë mënyrë, i ka këto tre kushte. A mund t'i kërkon të balë për balë me Vučićin, pse duhet refuzon të takimin? Shiko, si kur ka takime të nivelit të lartë, nuk është se vendoset atje, do ketë marveshje ose jo. Gjithçka është arritur në prapasken. Pra, në çdo marveshje të rëndësishme botërore, gjërat nuk janë në minutë fundit, por ka qenë një tur i gjatë negociatash, dhe ndërhyrje sidomos nga fuqitë mëdha, të cilat më pas kanë konkluduar në arritjen e një marrëveshje. Heshtja amerikane në rastin konkret për mua është çelësi i këtij dështimi, sepse amerikanët kanë kohë që po heshtin, kanë edhe ata problematika. Kanë hallet e dyre. Kanë përveç asaj, po kanë problematika të hapura me zotin Kurti, ja? Kanë një vit, dy vite që me zotin Kurti raportet nuk është se janë më të mira të mundshme. Por janë të detyruar që ta pranojnë si faktor, pasi është personi që dominon politikën në Kosovë për shkak edhe të problematikave që ka opozita atje. Nuk prisja dhe nuk pritej asnjë lloj rezultati ditën e sotme. Vučić nga një anë është treguar dinak, edhe Serbia, diplomacia serbe është treguar dinake që në momentin që u bë marrëveshja e Ohrit duke mos e firmosur. Pavarësisht se diplomacia europiane ka vendosur që të jetë pjesë e kushteve dhe pjesë e negociatave për antarësim, në fund të ditës ata nuk kërë se kanë shfaqur një qasje ligjore duke e firmosur. Nuk e kanë firmosur. Automatikisht bie dhe qasja që kjo një marrëveshje që duhet tjetë 100% e detyrueshme nga ana e Serbisë, përsa ko nuk ka firm të kreu të shtetit të saj në atë marrëveshje të rëndësishme. Pra, firma vetëm është e zotit Kurti. Dhe përsa ko është një situatë e tillë, nuk besoj që do ketë një marrëveshje. Përsa ko nuk ka një angazhim direkt nga palët, së mos nga Serbia, që nuk do t'a pengoj njohjen e Kosovës, nuk presim dhe nuk do ketë të paktën dhe për një ose dy vite, nuk do ketë një marrëveshje mes palëve. Serbia është duke fituar dhe kohë, pasi ka marrëdhënie shumë të mira dhe me pjesën tjetër të Bashkimit Evropian, që janë forcat ekstremiste të djathta. Para se të vija këtu, disa po lexoja disa analiza, disa lajme që me kreun me një nga drejtuesit e lartë të AfD-s në Gjermani, pra që është një aleancë, është një parti radikale e djathtë që është dhe kundër pavarësisë të Kosovës, forca radikale të ekstremit të djathtë në Serbi kanë dhe marrëdhënie direkte. Her pas here ka shkëmbyer vizita të fushat me bluzën ata Kosova-Serbi. Kanë qenë edhe në Moskë. Kanë takuar ministrin e jashtëm rus Sergej Lavrov. Dihet lidhja që Serbia dhe një pjesë e partive politike në Serbi kanë me Marine Le Pen. Marine Le Pen dihet kush është, ka një lidhje direkte me Moskën zyrtare, ka marrë dhe para 20 milion euro, mos gabojmë, nga bankat nga bankat ruse, kështu që Serbia po pret edhe parlamentin e ri europian dhe pret ndoshta një qasje më pozitive ndaj kauzave të saj, tashmë që ka një prezencë më të madhe të atyre që janë kundër pavarësisë Kosovës. Kemi një tjetër zhvillim pozitiv që vjen nga Spanja, sepse për herë të parë për të njohur Kosovën. Deputet të Katalonjës janë ata që kanë hedhur për diskutim në parlament njohjen e Kosovës. Por me shumë drejt zoti Çeku e Çeku pak që është një dështim i Bashkimit Evropian, edhe i vet Borrell, duhet thënë, edhe i Laçak, të dy. Sepse Borrell si zgjedhuri i Borrell. Borrell ka mbajtur një qendrim shumë pro-serb gjatë gjithë kësaj kohe. Bashkë me Laçak. Ka një 3 mujosh ose një 6 mujosh që ka ndryshuar, tashmë ka veshur një kostum që nuk i shkon. Nuk i ri fare që thotë unë kam angazhim personal të heq sankcionet ndaj Kosovës. Pra nuk të rriqem nga angazhimi personal, po është e kotë. Ose një deklaratë e vakët që Serbia nuk do jetë shumë pran antarësimit, përsa ko do ketë syt nga Moska. Pra janë qasi që nuk i shkojnë zotit Borrell tani më, sepse është drejt fundit dhe ndoshta synon të kapin e pozicion tjetër. Dhe ndoshta kjo është qasja që i po bën pro palës kosovare. Por në thelb, duket pak si takim lam të mire këy sot mi. Por nuk besoj se kanë Vučić, nuk është se i duan Vučićit, nuk besoj se i duan shumë ekstremistët, sepse Vučić është pjesë e Partive Popullore Europiane dhe në krah të Vučićit më shumë se askush tjetër dhe avantazhi më të madh ja ka dhënë Angela Merkel, që ka qenë kryetarja e CDU-s edhe të kryeministre. Për mua Europa nuk e zgjidh dot që i vuri kusht Kosovën. Shumë dakord me ty, por për mua Europa nuk e zgjidh dot çështjen e Kosovës. Absolutisht jo, po them, prandaj po them që nuk është se Vučić mund të ketë rezultate pozitive, përsa ko Macron është
me një qëndrim as po as jo. Jo as po as jo. Her kritik, në fakt e blokoi Kosovën kritik, në Këshillin e Evropës. Macron e blokoi. Kritik herë afon pas atij takimit që do blinte edhe avion. Diplomacia britanike do shkojë të zgjedhëve dhe qeveria britanike